Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës kanë referuar materialet në prokurori për veprën penale, kesh trajtimin i të miturve. Shërbimet e policisë me njëherë pas publikimit në rjetet sociale të videos ku shfaqet një shtetase duke ushtruar dhunda e fëmijës së saj të mitur, kanë organizuar punën në bashkëpunim me shërbimet e policisë për identifikimin, kapjen dhe shoqërimin e shtetases që shfaqet në video. Vjojnë kërkimet, po kqyren kamerat dhe po grumbullohet informacion për të bërë të mundur identifikimi, lokalizimin dhe shoqërimin e saj. Policia Durrësit falenderon mediat që denoncojnë rastet e paligjshme dhe i fton qytetarët të bashkëpunojnë me strukturat e policisë për të vënë përpara përgjegjësisë ligjore të autorëve të rasteve të paligjshme që ndeshin gjatë ditës së tyre.